njerë për djetarve, thot, e kam përcjel dhe një shëptimin, e kam një shëptimin, thot, i cili, thot, ma shabat zote e ka qitë dy janë, thot, kërë e kumë pyt, cilë është kaktor që Allah të ka dhonë, ka të shumë pasuni, thot, valoj sadoka, valoj për sadoka, thot, qysh, thot, s'kena po të qipi, ranin e fukaran, ose ranin e nevoj livi, më orë të ti me kërku, ja, thot, një livi ata. Ule, thot, kam nevoj për ta, thot, qysh, thot, shkaj natër, shkaj para sabohu, ose shkaj kur ata e në të mdreku, ose shkaj ata kur jenë në shtetë të mduju, ose shkaj ata kur në gjami, thot, ja, thot, edhe i dik pusat e se cilit ku jenë, thot, edhe në pusat, thot, ju lo diqka. Pse kërë e kam pyrë, ka fa më kumë posë qëtë kur një herë që me pasunin temë dhe me sabohu për temë dikoni me kuqë. Shku posë qëtë, e nashtë halohu, dit kja me, nuk më kuqë, kërë merë në pyrë, ja, e ko këtërë, a kina mu ku që ka para Allahët, ma shalloj me punë të tuna, edhe me vetëra të nga kohë, kina mu ku që të rëvë, pse? Pse shumë pak dina për islam, shumë pak pësojna për islam, shumë pak mu ku